Largimi i kraut të punës në emigracion ka sill probleme në bizneset e fierit. Kreu i dhomës së tregtisë për fierin Shezai Çobo ka porë faktin se disa biznese kanë marrë fuqi punëtore nga vende të ndryshme të Azisë. Ai shprehet se deri tani janë të paktën 200 shtetas nga vendet aziatike, të cilët kanë lidhur kontrata me bizneset në fier. Kanë ardhur nga Azia kryesisht rreth 200 e ca punëtor, por në momenti e që për të larguar janë larguar më shumë se 500-600 veta. Shezai Çobo tregon gjithashtu se si mund të pengohet largimi i fuqisë punëtore shqiptare në emigrim. Rruga e emigracionit pritet vetëm duke ne krijuar kushte në fakt për punëtor të rinj, duke paguar më lart, duke krijuar kushte të mira. Njëkohësisht sot bota ka evoluar që mund të punojnë nga Shqipëria, nga vendet që janë, nga Fieri, nga Lushnja, apo nga qytetet e tjera. Në këtë logjikë është edhe agenti i punësimit në Vlorë, Helidon Deliu, i cili shprehet se marrja e punonjësve nga vendet e Azisë është kostoshtesë për biznesin. Problemi qëndron tek baza kulturore, çfarë përshtatet Shqipërisë, qëndron edhe tek kostoj. Pra, në qoftë se një punëtor do të kushtonte vetëm marrja punëtorit, do të kushtonte sa 6 muaj pagë të punëtorit, atëherë minimalisht do të bëjë një kontratë 2-3 vjeçare, por faktikisht siç është tregu i punës, që është në fluks, askush nuk do të qëndronte me kontratë 2-3 vjeçare. Sipas Deliut, në Vlorë kërkesa më e lartë për krah pune është nga sektori fason dhe ai ndërtimit.